Gjyqtarët e Durrësit teksa kanë organizuar një stërvitje të qitjes me pjatel në pritje të aktiviteteve të tilla në nivel kombëtar që organizohen nga Federata Shqiptare e Gjyqtarëve, kanë shprehur edhe kundërshtimin e tyre ndaj moratoriumit të gjyqtisë përmes hartimit dhe firmosjes së peticionit. Në muajin qershor, Federata Shqiptare e Gjyqtarëve organizon kampionatin kombëtar të qitjes me pjatel e në të kaluarën rezultatet e gjyqtarëve dursak kanë qenë shumë të mira. Pikërisht për këtë arsye, në zonën e Bishtkamzës në Durrës afër Brigdetit u organizua edhe kjo stërvitje. Vendi atje u kthye në një lloj poligoni ushtrimi për gjyqtarët dhe drejtuesi të shoqatës së gjyqtarëve të Durrësit vërejnë se tashmë është krijuar edhe një grup gjyqtarësh të rinj, shumë të aftë të talentuar, të cilët premtojnë rezultate të mira. Organizojmë herë pas here garë pjateli me gjyqtarët, sidomos këtë vitin që ishte edhe moratoriumi. Ne kemi mbërrit me ble edhe një makinë, të cilët mos i mungojë gjyqtarët rreth e Durrësit edhe të Shqipërisë bile, ju kemi vun dispozicion disa herë, po aq më tepër gjyqtarët tonë. Ne nuk kalojmë 20 ditë, një muaj pa bo stërviti gjyqtarëve. Qëllimi jonë është që të përgatitën ky brezeri, se ne kemi tregu veten deri diku, thash kemi zonë edhe vendet para, por që të përgatitën që në garat që kemi tani të qershorit, të mundohemi që të rradhitim këtë mirët ose mundëzhem edhe vend parë. Ndërkohë, gjyqtarët dursak kanë vërejtjet e tyre mbi zgjatjen e moratoriumit të gjyqtisë, por edhe për shkeljet klienteliste që janë bërë duke lejuar gjyqtinë e Dhelprës, një lloj gjyqtie kjo që mund të shkaktojë shumë probleme nëse del jashtë kontrollit. Gjyqtarët shprehen se moratoriumi duhet të jetë një lloj për të gjithë në të gjithë vendin. Për këtë ata janë duke nënshkruar edhe një peticion, i cili tani ka arritur deri në 200 firma e pritet të shkojë deri në 4000, pasi është shpërndar në të gjithë vendin. Po bëjmë një peticion të drejtu parlamentit, ministrit mjedisit, kryeministrit, për problemin e moratoriumit, gjuetin që na kanë mëllë. Peticioni drejtohet në sensin e lejimit hapjes, mundësis hapjes e gjuetis për shpendët shtektar, që janë të përkohshëm, vinë, qëndrojnë Shqipëri në një periudhë shumë të kufizume dhe gjyqtia e këtyne nuk menoj që nuk do të prishte ekuilibrin e moratoriumit. Këto shpend nalojnë Shqipëri, mas një jave kalojnë në Greqi, në Itali, në Maldzi, kështu që në qofë se nuk do vriten nga gjyqtarët shqiptar, do vriten nga grekët, nga italianët, nga maqedonësit. Gjyqtarët kërkojnë heqjen e moratoriumit duke qenë vetë të parët për vendosjen e rregullave të forta për disiplinimin e gjyqtisë.